Cilat lënd janë më të vështira për të ndjekur online? Sa është një sesion, për shembull, i matematikës, sa zgjat? Një orë me celular. Pastaj keni një pushim apo direkt me orare? Bën 30 minuta, pastaj bën një 30 minutë tjetër, Zoom. Kështu po, para shumë çdo lëndë kështu, vetëm kur kemi orë teke. Ju jeni ardhur. Që mos u mërzisni, mos u dorëzoni, përkundazi, ju duhet t'i jepni energji vetes, njëri tjetrit, njëra tjetrës dhe gjithë shoqërisë. Dhe t'jeni të sigurta ju dhe gjithë shoqet e shokut tuaj që do ta kalojmë këtë situatë vështirë. T'jeni optimist për të ardhmen. Gjëja e vetme ku Shqipëria nuk ka asnjë lloj ndryshimi me Europën është rinia. Rinia shqiptare, rinia europiane, s'keni absolutisht asnjë ndryshim. As në botë kuptim, as në përgatitje, as në aksesin informacion, as në shije. Në çdo gjë, letërsi, muzikë, art, kinematografi, tek gjitha.